Ndërkohë që në pjesët fushore të qarkut të Durrësit, moti i keq i ditëve të fundit ka sjellë rrezikun e përmbytjeve në vendet malore, ai ka sjellë bllokimin e disa fshatrave dhe rrugëve nga dëbora dhe ngricat. Burimi zyrtare të drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit bëjnë të ditur se një pjesë e rrugëve në zonën e komunës së Çullis në Kruj dhe veçanërisht rrugët që të çojnë në Qafshtam janë plotësisht të pakalueshme. Dëbora e rënë, shoqëruar edhe me rënien e temperaturave dhe erën e fortë, ka sjellë edhe ngricat, gjë që e bën të pamundur lëvizjen e automjeteve. Ndërkohë, në disa fshatra të tjera të kësaj komune dhe të zonës përreth, si në Bruz dhe Noje, rrugët janë të kalueshme vetëm me zinxhir. Pranë shtabit të emergjencave në qarkun e Durrësit mësohet se gjendja në komunën e Çullis nuk paraqet probleme dhe nuk ka asnjë rast aksidenti apo emergjence mjekësore. Bëhet e ditur se komunikimi me autoritetet vendore të komunës së Çullis është i vazhdueshëm, ndërkohë që është duke u punuar edhe për zhbllokimin e rrugëve. Deri tani situata nuk paraqet probleme sa i përket mungesave në ushqime apo bazë materiale për gjënë gjallë të fshatarëve. Efektivat e policisë rrugore, ndërkohë që kanë shtuar praninë e tyre në rrugët problematike, njoftojnë drejtuesit e automjeteve që i drejtohen rrugëve për në zonën e Çullis që të tregohen të kujdesshëm dhe të marrin masat e nevojshme.